baja ime ishte një person shumë i apasionuar me sportet. Mas gjitha llojeve të sporteve, por në mënyrë të veçantë dy sporte, futbollin dhe shahun. Nëse shahu mund të jetë një sport, po është një sport intelektual. Dhe i fejuar merrte maman time në stadium. Dhe mezi priti që unë të bëja 10 vjeç, në mënyrë që të më tërhiqte mua në shkallët e stadiumit. Kështu që në shkallët e këtij stadiumi jam ulur pak a shumë gjysmë shekulli më parë. Sigurisht që ky stadium ka ndryshuar shumë, nuk është më Qemal Stafa që unë kam njohur dhe tek shkallët e cilit kam shumë kujtime. Këtu poshtë ka pasur një të famshme portative. Por gjithsesi ngjarjet mbeten, emocionet mbeten, kështu që është një nga vendet më të dashura të fëmijërisë time padyshim. Në fakt në shkallët e stadiumit kishte shumë pak zonja ose vajza, të cilët ishin familjarë të atyre që luanin në futboll, dhe ishte vështirë që ti në një ndeshje jo ndërkombëtare, një ndeshje normale, Partizani Vllaznia, ti të gjeje vajza që bënin tifo për një skuadër ose një tjetër. Unë isha një ndër ta që askush nuk luante në fush, por ndërkohë isha shumë e apasionuar mbas futbollit, vazhdoj të jem. Edhe më sjell shumë paqe, më sjell shumë qetësi. Ndaj edhe kam shumë kujtime të bukura këtu, shumë kujtime të bukura. Më kujtohet, unë isha tifoz e Partizanit, më kujtohet, kam parë në fush, Safet Berishën ka qenë një qendërbeg i Partizanit, pra besoj që janë të pak njerëzit që akoma e mbajnë mend Safetin fush, sigurisht edhe për shkak të moshës. Por për te i kësaj, ky stadium buqiste, sidomos në ndeshjet ndërkombëtare, nuk kishte rëndësi nëse rriheshim, barazonim apo fitonim. Edhe një ndërto, një gjë jashtëzakonshme ka qenë ndeshja që kemi bërë me Belgjikën, ne kemi rrahur 12-0 këtu. Madje nxorëm pothuajse me këmbë thyer një yll në të futbollit belg aso kohë shifo quaj, me origjinë italiane qoftë s'ka boj, edhe më kujtohet edhe për një fakt tjetër se unë erdha me pardesy në stadium edhe u largova pa pardesy se pardesyja kishte fluturuar për hatër të golit edhe nuk u gjetë më se ku ishte. Por një nga gjërat më emocionuese padyshim kanë qenë ekipi gjerman, i cili ka në periudhën kur isha ende në gjimnaz, qoftë se zgaboi ka ardhur dy herë dhe për herë të parë vinte mbas disa vitesh në vitin 79. I kam parë në stërvitje, kam qenë pikërisht në atë qoshen atje dhe pastaj i kam parë në ndeshje, kam pasur fatin të kem një bilet në portative bashkë me një djalë halle tim, i cili quhej Franz. Edhe imagjinoni për këtë punim tifo. Pavarësisht se atëherë ishte shumë riskioze. Kishte njerëz që vëzhgonin se sa ti emocionoheshe kur gjermanët losnin mirë ose një ekip i huaj loste mirë, kështu që ishte edhe ky një problem. Por më kujtohet njerëzit që falin bicikletat, falin sahatet e dorës vetëm për të futur dhe për të parë gjermanët në fush për shembull. Kështu që ky stadium mbart ngjarje të jashtëzakonshme të gjitha natyrave dhe jo vetëm sportive. Ishte një event social, politik mbase, i një rëndësie të veçantë, sepse dhe argëtimi ishte i limituar. Po gjithsesi mbante pasion të madh shumë brenda. Më së pari kishte shumë dashuri mes nesh, ose me prindrit ushqenin shumë dashuri në raport me ne. Pastaj kishte shumë korrektësi, kërkesë llogarie nga prindrit, por asnjëherë abuzim të prindërve me këtë. Prindrit ishin mirëkuptues, nuk ishin gjykues, nuk ngrinin asnjëherë gishtin, edhe kjo e bënte marrëdhënien shumë komode për ne fëmijët, shumë komode. Besoj që kam pasur fatin, jam një ndër fëmijët më të lumtur sepse jam rritur në një familje me shumë ngrohtësi, me shumë dashuri, me shumë përkushtim, me shumë vëmendje ndaj fëmijëve. Pra nuk ishte familja tradicionale e asaj gjenerate kur babai ishte ai që duhet të dëgjoj, babai ishte ai që duhet të vendoste. Jo, në qendër të familjes isha unë dhe motra ime. Raporti ishte i ndryshëm. Edhe kjo e bënte patjetër. Kjo e ka bërë fëmirin time shumë të lumtur patjetër. Për të gjithë problematikave që mund të kishte jashtë dyerve të shtëpisë. Mamaja ime është larguar 17 vjeç nga Shqipëria. 17 vjeç sepse në atë kohë mamaja ime është sot pothuajse 86 vjeç, kështu që në atë kohë ishte akoma 7 vjeçare, nuk ishte 8 vjeçare, përpasoi mbaroi gjimnazin një vit më mbrapa.
Edhe u nisën për Sankt Petersburg. Sa në jashtë në atë kohë nisën nxënësi më i mirë në shkollë. Me këtë kam thënë gjithçka. E rëndësishme është që për gjeneratën e saj ajo në 55-ën, baba jo vetëm ta lejonte që studionte jashtë, po të jepte edhe porosi që shiko, ti do të cilësh mirë, po jo sepse do thonë që shiko këtë gjën e keqe e bëri Luli, po sepse këtë gjën e keqe ose këtë sjelljen e pa dëshëruar e bëri një shqiptare. Pra ndjenja e të ardhurit nga një vend i varfër por krenar dhe me dinjitet ishte një ndjenjë që ajo na ushqeu edhe ne, edhe vajzave. Ishte një gjë dominante në familje. Që ti nuk je përgjegjës vetëm për emrin tënd apo për emrin e familjes, po je përgjegjës edhe sepse je më shumë se kaq. Atje ka qenë një nxënëse e shkëlqyer me diploma të veçanta dhe me vetë kush e njeh, ka njohur jo vetëm për karakterin e saj të fortë, por edhe për zotësinë që ka pasur në punë gjatë gjithë karrierës së saj. Vjen këtu dhe njihet me babain tim. Në aso kohë e lejohet dy punësimi, edhe të dy flisnin në radio, ajo fliste rusisht, Radio Tirana në gjuhën ruse, a i fliste bulgarisht sepse vinte nga studimet e ti në Sofia. I matë Pierini kishte folur dhe student në Radio Sofia, lajmet në Shqip. Ishte një djalë, një burë me një diksion tjerë zakonshëm, ishte një ndërfolësit më të mirë në Shqipëri, pa marësisht e shumë pa kush e di këtë gjë, po kush ka punuar në sistemin radio televiziv e di këtë gjë. Edhe të dy ishin njohës të mirë të gjuhëve nga ku vinin, po ndërkohë baba ishte njohës i mirë edhe i shumë gjuhëve të tjera. Njihen atje dhe dashurohen, janë zënë për shkak të emrit të protagonistës së operës Butterfly të Puccinit, nëse ajo quaj Qoqo Sao apo Qoqo Sao, edhe kjo i ka bërë të zihen dhe më pas të dashurohen. Edhe pasaj filloi kjo jeta bashkëshortore edhe me lindjen e time dhe të motrës time Albës. Baba ishte një djalë shumë i talentuar, por që nuk kuptonte asgjë nga shtëpia në kuptimin e punëve, në kuptimin e shërbimeve, nuk... Ai ishte... Mbase njeriu më mundi e hapur që kam njohur në jetë, mbase njeriu më emancipuar që kam njohur në jetë. Por talenti i tij për të shkruar e fokusonte atë tek gjërat që dinte të bënte dhe kaq. Ndërsa mamaja ishte faktotum. Mamaja dinte dhe bënte gjithçka në familje, në absolute gjithçka. Tjetër. Kështu që raporti ishte shumë interesant, patjetër siç duhet të jetë në fakt një raport në familje ku njerëzit kompensojnë njëri tjetrin. Gjithsesi, mamaja ishte pak më e rrepta, ishte totalisht tolerant, kishte lidhje me rrethim. Unë sigurisht mbase flas më shumë për babaj, sepse ai ishte larguar 55 vjeç nga jeta. Edhe unë, sa po isha bërë nën, e kam pasur djalin Mikelin vetëm 4 muaj kur ai ishte larguar nga jeta. Edhe në momentin që unë e kam kuptuar sa do të thetë prind, tamam në atë moment ai ishte larguar. Kështu që mbase nostalgjia të munguarit më ka bërë mua shumë më tepër të flas për të. Po ndërkohë, prej shumë vitesh jetoj me mamanë dhe besoj, e di, në një herë, bëjmë dhe në një bisedë kështu si në limitet e makabritetit, do të thosha, sepse i them që shiko, kur ti të largohesh nga jeta, ti nuk të mjafton vetëm ai varri i thjesht që i bëhet çdo njeriu, ti meriton lapidar, je shumë më tepër se sa një nën, shumë më tepër se sa një mësuese, shumë më tepër se sa një pikë referimi. Shumë më tepër se shumë çka, kështu që varet në cilat epoka, në cilat etapa kam qenë më e lidhur me prindit. Por, pa dyshim që mungesa e babait më ka bërë të kem një nostalgji të gjatë edhe mbase si pak fëmijë në jetë, unë kam përmendur, jo kujtuar, përmendur atë çdo ditë jetës time, edhe pse ai ka 34 vjet që është larguar nga jeta. Pas shkollës Kosova, ishin dy klasat eksperimentale në Tiranë, ku mësoj anglisht që në klasë 2 të bëshin dhe ca gjëra tjera. Një klasë vinte nga Kosova, një klasë vinte nga Migjeni. Dhe me qenë që ne u transferuam me shtëpi në rrugën Fortuzi, unë gjeta në Jeronim Derada klasën eksperimentale që vinte nga Migjeni.
Ndërkohë që klasa nga Kosova shkoi te 20 vjetori. Jerinderada ishte një ndër bashkë me 20 vjetorin Fanolin dhe pak të tjera, një ndër 8 vjeçaret më të preferuara të Tiranës së atyre viteve. Sot kemi vetëm 2 shkallë, atëherë kanë qenë një 7-8 mbase 10 shkallë. Edhe në klasë të 6 unë zgjodha komandant të qete. Komandant të klasës i zgjidhin në mënyrë të fshehtë komandant të qeteve me votim të fshehtë. Përgjithsisht njerëzit që bëheshin komandant qete, fëmijët bëheshin komandant qete në klasë të 8. Unë mbase për shkak gjatësisë ose për shkak karakterit nuk e di, jam bërë komandant qete në klasë të 6. Dhe pikërisht nga ky vend ku ishte e gjithë shkolla e rreshtuar përpara se të fillojë mësimin në orën 8 paqerek, 7:30, 8 paqerek, mbas fizkulturës së mëngjesit, paraqisja forcës. Sigurisht formula është shumë arkaike sot, edhe nuk e di nëse është vendi për ta treguar, por po, thuaj pioner në luftë për çështën e partisë dhe të popullit, jeni gjithmonë gati, edhe gjithë shkolla duhet të bërtiste gjithmonë gati. Fëmijë kam qenë një vajzë qullaqe, ç'e do të thosha. Rrëzohesha, kur lozja me peta, më pëlqente të lozim shkopa cingli, ishin ca lodra tona, por favori imi ishte që unë disponoja një litar të kush që mamaja e kishte sjell nga jashtë, edhe në atë kohë kishte shumë pak mjete për të lozur e për të argëtuar, kështu që isha ajo që kisha litarin dhe përpasoj nuk isha gjithmonë ajo që e tundje litarin, por ndonjëherë dhe kërceja. Kështu që unë zhdërvillësova, mbas që fillova të merresha me sport. Jam marrë për disa vite me volejbol, kam lozur me ekipin e Tiranës deri tek treja. Edhe sërvitin e bënim te jashtë quajturi Parku Xhatomi, që sot nuk ekziston më, por që është shumë i dashur për shumë nga gjenerata ime dhe gjenerata të tjera të mëparshme. Sepse ishte një vend ku djem dhe vajzat stërviteshin lërat me dorë. Kështu që fëmijëria ime e atyre viteve ishte fëmijëria e gjithë secilit prej nesh, ne ishim paka shumë të gjithë në të njëjtin nivel njohurish, ekonomik, ishte shumë pak dallime. Megjithatë, e kujtoj me nostalgji, kujtoj me nostalgji mësuesit se sa të dedikuara ishin. Zysh Lela Mustën e kisha, ose Lela Severin e kisha zysh kujdestare për 4 vjetë, dashuri e pa fund, ashtu si mësuset e shkollës Kosova që vinin nga institutin në Nënës Mbretëresh, tregonin për kujdeset e dashuri për ne, pra një brez që shkolla është vlerësuar shumë, dhe prej këtyre shkollave, me të vërtet, kanë dalë njerëz shumë të përgatitur. Në shkollë nuk kishte dhunë, në shkollë kishte sigurisht shumë seriozitet, shumë orë mësimi, por shkolla ishte një vend ku ne vinim me dashuri, vinim me kënaqësi, edhe pikërisht në këtë shkollë, në shkollën e të famshmit Jeronim Derada, dhe prej kësaj shkolle kanë dalë shumë kuadro, do të thosha, dhe shumë njerëz të famshëm. Ju pat disa prej tyre atje, edhe unë e kam emrin atje, po ka pasur dhe besoj dhe shumë të tjerë që me të vërtet ja ka, e kanë merituar ta kenë emrin në atë tabelë, sepse kjo ishte vendi ku në fakt gatueshin apo mbilleshin dhe ushqeheshin filizat e të ardhmes, skuadrat e të ardhmes dhe e kujtoj me nostalgji Jeronim Deradën pa tjetër, me shumë dashuri akoma. Kjo është një shkollë ku im shoq ka bërë 8 vjeçaren dhe kjo është një shkollë ku Mikeli, djali im, ka bërë filloren dhe 8 vjeçaren. Ndaj, jemi gjithë produktet të kësaj shkollë. Ta japim dorën e kështu me qepalla. Që? Bum! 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 Qepalla quhet kjo? Unë quhem Mimi për shkakun, po ju si quheni? Rakel. Dafy, fyça emra, o Nikol. O Nikol te bukra dheut. Elistush. Erik, u. E. I si vrajimi ti ti e bukur jo un. Hera. Ne mund ta bush dorën. Paris. Paris. Reina. Heidi. Hera. Sierra. Ilia. Bora. Po ti si e ke emrin? Dea, u shpirti vogël. Dimitri. Diana. Më të bukurit dhe më të mirët jeni.
Ikëm presor tani. Shpesh herë më takonte të bëja rolin e shoqes që mbronte shoqen. Më shumë e kam bërë të rol kur në raport ka hyrë motra ime e vogël, e cila ishte për mua jo vetëm e vogël, po më fragile se unë, më e butë se unë dhe përpasoj unë bëja rolin e motrës madhe, ashtu siç bëja rolin e vllajt që të munguar. Raporti me Albën është perfekt. Është raporti më i bukur që një qenie humane mund të ketë me një qenie humane. Merita është gjithmonë e saj. Ajo është gjysma ime më e mirë, ajo është gjëja më e mirë që më ka qelluar në jetë. Po nuk di pse mua më kanë qelluar kaq të mirë njerëzit rreth meje, po Alba është me të vërtetë një burr i çmuar, në raport me mua dhe në raport me çdo që e ka njohur. Po gjithsesi, këto kanë qenë rrugë të cilat unë i kam rrahur për vite, me radhë, ti ka qenë dyqani i bukës, kjo ka qenë një ndërtesë. Ne i thoshim dhe një inxhinierit italian, këtu ishte Derada, atje më poshtë ishte Trikotazhi, Flora, Rruga Fortuzit, Rruga Milepeza, Ambasada Polake, kjo ishte lagja. Sot është pothuajse e pamundur të njihet, më? Është pothuajse e pamundur të jetohet e qetë siç ka qenë. Por zhvillimi i ka këto ka qenë më shumë se sa i merr pritur dhe makinat dhe zhurma. Gjëja e fundit që kam dashur të bëj në jetë është të bëja financiere. Ose studioja financë, ose studioja ekonominë në përgjithësi. Unë isha një vajzë e prirur të shkruaja, edhe pak e prirur të bëja ekonomistin, ose shkencë. Shkencë ati mësoja, sigurisht da, isha një nxënës modestisht shumë i mirë, por kaq. Ndodhi që më doli dega e financës, edhe ndodhi që 3 muajt e parë refuzoja të shkoja në shkollë ose shkoja me një kështu fletore mbas xhepit të pantallonave, si në përgjithësi shkonin çunat garipat asaj kohe, pastaj kuptova që jo, gjërat mund të bëhen edhe kur ti nuk i do, boll që ti marrësh me seriozitet dhe të angazhohesh, dhe të impenjohesh. Kështu që u angazhova dhe mbarova universitetin me rezultatet shumë të mira, futesha tek 2% që i studentëve më të mirë të shkollës. Kjo ishte pak a shumë historia e financës. Atëherë kishte dy mundësi, kush futej në këtë 2% e studentëve të mirë, ose mbahej profesor, asistent profesor, ose punonte në Tiranë. Kështu që unë pata fatin, jo si të shok të mi, të cilët u larguan shumë nga Tirana, të punoja në Tiranë, edhe fillova punë më spari në sistemin e post-telekomunikacionit, atje ku dhe punonte im shoqë, i cili ishte arkitekt dhe ndërkohë ishte thirrur nga Instituti 1, instituti më i mirë në Shqipëri i projektimit aso kohe, për të bërë postën e re, ndërtesën e re të postës shqiptare. E tërhoqi djalin, emri im i veçantë, që s'kishte të bënte me emrat e zakonshëm as të gjeneratës time, as me emrat e zakonshëm shqiptarë në përgjithësi, dhe pyeti tha, çfarë është kjo vajzë re me emrin nimi që ka ardhur punoj tek ne. Kështu që filloi të më frekuentonte në distancë, unë pa djenin time që dija që dikush më gjuante. Ishte shpreha batuta e asaj kohë, nuk di se si janë batutat sot, por në atë kohë ne thoshim që gjuheshim nga djemët. Edhe pastaj u njohëm, edhe njohja jonë ishte jo një njohje, le të themi, klasike dy njerëzve që dashuroheshin, ishte një njohje që i tejkalonte limitimin që t'jepte të qenit të dashur, ishte një njohje midis dy shokësh, dy miqsh, sepse ishte një njohje që kishte të bënte jo vetëm me takimin e radhës, po kishte të bënte me shkuarjen në galeri, im shoqja kishte babain piktor, apo shkuarjen në opera, apo në stadium po doni, pra ishte më komplekse se sa kaq, ndaj edhe mbase është edhe më e qëndrueshme, nuk e di. Kjo është një ndër arsyet mbase. Kështu që ishte një njohje një vjeçare, tek e cila unë besoja, por ndërkohë edhe vëzhgoja djalin se sa vlente të ishte bashorti im i ardhshëm. Këtë gjë e kisha ndarë vetëm me babain tim, të cilit ishte mbasi njeriu i parë që i kisha thënë që unë po njihem me një djalë dhe më duket madje se kam rënë dashuri me të. Por ndërkohë do ta mbanim sekret të dy. Ishte sekreti i madh i jetës time në atë kohë dhe i tij, sepse do t'ja thoshi mamit vetëm kur unë isha e bindur që kjo gjë do të ndodhte dhe do të finalizohej pastaj me feje zyrtare, siç edhe duhet të ishte, siç edhe ndodhi në aso kohë.
Pastaj jeta rrodhi siç rrite një njeriu që në gjeneratën time mbaronte shkollën. Thejohej, martohej, bënte fëmijë, krijonte familjen e vet. Ishte shumë më mirë përcaktuar gjërat që do të bëje në jetë, ishin shumë të përcaktuara, ishin më të thjeshta, nuk ishin as të komplikuara. Edhe në fakt kështu ndodhi. Mbas më pak se një viti martese erdhi në jetë Mikeli, djali ynë. I vetëm. Besoj që në gjitha gjërat që kam bërë në jetë, ajo është gjëja që kam bërë më mirë. Mikeli erdhi në jetë vitin 90, edhe unë pata fatin në një mënyrë krejt rastësore të njihesha dhe të komunikoja me shenjtën Terezë, ose nënën Terezë, siç ne jemi mësuar ta themi. Ajo në aso kohë vinte, kishte filluar të vinte pak më përpara se vitet 90, për të hapur, që lejuar të hapë të shtëpitë e motrave. Kështu që në janar të 91-shit, as më shumë dhe as më pak, ajo u bë nuni i djalit tim ditën e pagëzimit, Mikelit. Kjo është gjëja më e jashtëzakonshme që mund çik aty ka ndodhur në jetë. Edhe për te i pastaj të qenit baba vet, por absolutisht është një gjë e jashtëzakonshme ishte për familjen. Të kesh për nun një njerëz i cili pastaj do të që është shqiptarja më e famshme në botë, i cili më pas do të bëjë edhe shenjë, është me të vërtetë një gjë që nuk i ndodh gjithse kujt, ose shumë kujt. Përkundrazi është një gjë, një fat i madh që i ndodh pa kujt në jetë. Këtë fat e ka pasur djali im. Unë e kam pasur shumë të fortë ndjesinë të qenit nën. Besoj që e kam pasur të fortë ndjesinë të qenit gjyshe. Edhe megjithëse kur je nën kam idenë që gabon më pak, kur je gjyshe gabon më shumë, sepse ke më shumë dobësi. Edhe por gabimet të ëmbla, le të themi, të familjes. Por ndërkohë është një dashuri e jashtëzakonshme. Aleksi është qeshiza mbi tort, është sot që flasim princi i shtëpisë. Edhe unë e falenderoj Zotin, sigurisht që falenderoj edhe Mikelin edhe Ingridin për dhuratën e jashtëzakonshme që më kanë bërë mua dhe tim shoqin. Edhe mamas time si stërgjyshe që është. Ndodhi që Edi Rama më thirri dhe sigurisht që unë isha e pa interesuar për politikën në atë moment. Isha një qytetar i mirë, i ndjeshëm ndaj problemeve sociale sidomos dhe ndaj qytetit, por ndërkohë kisha fare pa kohë që kisha ardhur nga jashtë, merresha me gjërat që unë bëja dhe dija të bëja, edhe nuk e kisha menduar vetën në politikë sepse kisha marrë dhe më parë ftesa për të bërë pjesë dhe nuk kisha pranuar. Kështu që thjesht dhe vetëm e mora si një bashkëbisedim të këndshëm midis dy njerëzve që njiheshin që ku kishin lindur, po aq jo më shumë se kaq. Ndërkohë që insistimi ishte aty dhe serioziteti për të i kërkesës ishte aty. Pranova mbas 3 muajsh. Edhe kush më çfarë më bëri të pranoja? Një batutë. Edhe një rikujtesë. Batuta ishte, shikon, nëse unë dhe ti nuk e bëjmë Tiranën, kush ishim të dy njerëz të lindur dhe të rritur në të qytet, edhe pa dyshim që e donim shumë qytetin. Jam pyetur shpesh herë që cila është gjëja më e rëndësishme që ke bërë në karrierën tënde politike apo në karrierën tënde gjatë viteve, po thuaj se 40 vite tashmë pune. Kam thënë gjithmonë Bashkia e Tiranës. Gjithmonë Bashkia e Tiranës. Kam bërë punë më të rëndësishme se sa nën kryetare e bashkisë. Po ajo më ka mbetur brenda meje sepse është shumë dashuri të shërbesh qytetit ku ke lindur, i rritur, nga ku ke marrë shumë, edhe pa tjetër dhe duhet japësh. Edhe kjo ishte besoj momenti i dur, sepse Tirana pësoj një transformim të jarë zakonqë. E para, që ndodhë në bashkinë? Në bashkinë ndodhë që ti mire një vendim edhe shikojë të zbatojë të nesrëme. Dhe kjo të gjallë të emocion edhe të jepë të guximin për të bërë gjëra. Ne kemi pastruar Lanën, ne kemi pastruar Sheshin Rinia, e kemi pastruar në risk. Edhe jetën mbase në disa raste, sepse preknim interesa dhe të njerëzve që s'kishin fare të bënin me zbatimin e ligjit.
Por e kemi bërë këtë me entuziasmin e fillimit, e kemi bërë këtë me dashurinë për qytetin. Unë besoj që ishin një sër gjërash që e bën atë të më thërriste në si bashkëpunëtorën e ditë ngushtë. Njohja me prindrit, njohja jone ka hershme qërse kishim lindur, ishim bashkëmoshatar, kishim përshkruar shumë çka në jetë të dy bashk, në kuptimin dhe gjeneratës, besimin që unë që një person që do mund të bëja gjëra, dhja të punoja në ekip, isha e zonja për të bërë disa gjëra, sigurisht, shumë çka i ndezi këtë lampën e ftesës. Edhe në fakt, rezultoi, besoi, rezultoi suksesshëm për aq kohë. I gjithë ekipi i bashkisë me të në krye bën gjëra të cilat hyn në histori. 2004 ishte një kulmim i një pune të jashtëzakonshme që ishin bërë për në tre vitet e fundit aso kohë në Bashkinë e Tiranës, pra aq kohë sa u bë kryebashkiaku i mbar botës dhe ndërkohë Tirana mori një vëmendje ndërkombëtare të jashtëzakonshme. Kështu që kjo gjë erdhi normale, siç dhe erdhi normale më pas ftesa e Fatos Nanos për të qenë pjesë e një tjetër politike. Unë i njihja të dy persona dhe për mua ishte relativisht e thjeshtë të komunikoja si me njërin si me tjetrin dhe në kuptimin human të komunikimit, jo vetëm në kuptimin e pozicionimit politik që ata kishin në raport me njëri tjetrin dhe në raport me mua. Nuk di pse shpesh herë kam bërë ndërmjecin apo modestisht në thojza negociatorin. Di që marrëdhëniet e besimit midis meje dhe të dyve ishin të tilla që unë mund të bëja dhe një rol të cilin pak veta mbase askush në atë moment nuk e bënde. Ishin momente të vështira të raporteve midis pushtetit qendror dhe pushtetit lokal. Kështu që kjo e vështirëson të marrëdhënien, siç marrëdhënia vështirësoi edhe për shkaqet e tjera. Kriza që njihet nga të tërë ishte komisioni hetimor. Ka pamje interesante në atë komision. Si s'ke për akuzë penaliti? O, zoti Gjafa, a ka mundësi... A ka mundësi t'i kërkoni këti zotëris të pushoj... Nuk e për akuzë penaliti për zotërin publike. Nuk e për akuzë penaliti për zotërin publike. O, zoti Rama, a ka mundësi t'i pushoj njërë? Si s'ke për akuzë penaliti? Zoti Rama, mos prish mbledhjen. Ajo që më bën sot përshtypje është të qenë të mbas Ramës, të ulurit të mbas Ramës, të timen dhe të zonjës Bishga, si dy nën kryetare, të cilat mundoheshim sa do pak të ulnim tensionet edhe të mundsonim një komision në pa tensione politike. E vështirë në ato vite ta bëje këtë gjë, po unë besoj që ne ja kemi mbritur ta bëjmë më së miri edhe këtë detyrë midis gjithë detyrave tjera që kishim. Ai ishte një moment shumë i tensionuar, sepse duke qenë Partia Socialiste në pushtet, u ngrit një komision i cili mund të evitoj. Do ta kishin evituar kolegët tanë të Partisë Demokratike nëse do të ishin në qendrat pozita. Jo, nuk ndodhi kështu, po unë besoj që ai komision na bëri mirë. Na mësoi shumë çka edhe ditën pasaj ti bëjmë betejat nga një tjetër pozicionim. Na bëri më të fortë. Ajo që s'të vret të bën më të fortë gjithmonë. Por një gjë që më ka mbetur ndoshta pa thënë shpesh herë dhe mbas edhe pa dëgjuar nga ndonjëri i vëmendshëm ndaj politikës apo nga qytetarët në përgjithësi është fakti që personalisht kam ndjekur dhe punuar 2 vjet me Bankën Botërore që të bëjë projekti i Zogut Zi, mbi kalimin, nën kalimin i Zogut Zi. Edhe pasaj ai që erdhi mbrapa e prishi brenda ditës. Mundin, paratë, djersën, angazhimin. Sot do të kishim një trafik tjetër, do të kishim një zhvillim tjetër mbas të qytetit për shkak të asaj vepre që nuk u bë kur. Jo, gjërat nuk mund të jenë bardhëzi. Në qoftë që projekti ishte i mirë dhe në qoftë që parat që jepte Banka Botërore aso kohë që u besuan Bashkisë Tiranës, ishin atje për të ndihmuar qytetin dhe kush vjen mbas dhe politikisht është mendon ndryshe prej teje, disa gjëra nuk kanë të bëjnë fare me politikën, po kanë të bëjnë me shërbimin që i duhet dhënë qytetarit edhe dashurinë që duhet të derdhësh në një qytet. Kështu që ajo është një gjë e cila nuk është thënë shpesh ose shpesh harrohet, por që mua më ka dhëmbur shumë, sepse unë kam qenë personi që kam ndjekur projektin 2 vjet dhe ta shikosh të shkatëruar përpara syve për 2 orë, është një gjë të cilën nuk do ta pranoja nga kushdo që të vinte. Thank you.
Pasi ndero himni komtar dhe dëgjoj tekstin e dekretimit të qeverisë së re, kryeministri i ri Edi Rama u betua para presidentit të Republikës Bojan Ishani se do zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjit e vendit. Betohem. Pasti u betua një për një të gjithë antarët e kabinetit qeveritar. Ministri par grua hyra në një mënyrë ose në një tjetër në histori. Nuk ka qenë vështirë për mua, se mbase në perceptimin politik të publikut, unë isha një person, një grua e hekur dhe fort, pra mund të drejtoja dhe një strukturë me dominancë maskile. Të qenit ministër të mbrojtës për vetë punëve të rëndësishme që bën, edhe angazhimit madh, të kryon mundësin, edhe sigurisht të njihesh me personalitetet dhe takosh mbase ndër njerëzit më të rëndësishëm të asaj kohë dhe jo vetëm. Kam takuar pa tjetër personalitetet nivelit Nancy Pelosit, homolog Amerikan dhe homolog të gjitha vëndëve NATO, edhe eksperienca e ndarë me ta ka qenë absolutisht unikale. Ka pasur shumë momente të vështira, disa kanë qenë in extremis të vështira. Periudha e grevës uris ishte një periudhë shumë e vështirë edhe shumë me emocionet forta. Periudha e mosvajtjes në parlament për rreth 6 muaj ishte një periudhë e vështirë. Fakti që duhet vazhdimisht të sillnim të ftonim njerëz në Tiranë për të marshuar apo për të qenë pjesë e të gjithë aksionit tonë politik në opozit, ishte një moment i vështirë, po momentet më të vështira mbeten gjithsesi fushatat elektorale. Ndërsa kandidatja për deputete e zonës garantoi realizimin e të gjitha premtimeve të bëra prej saj dhe Partisë Socialiste. Ju premtoi që rrugët do të jenë vetëm një pjesë e infrastrukturës dhe projekteve në vazhdim të Bashkisë Tiranës dhe Qeverisë Socialiste, e cila në 4 vjetë në vazhdim do t'ju fali atë të shumë priturën, shtëpin tuaj, që ju të quajni denjësisht dhe të jetoni ndershmërisht në një kryeqytet që është një kryeqytet i vërtet i Europës, që quhet Tiranë. Unë nuk e kam menduar kur, megjithë që jam lindur dhe rritur në një sistem totalitar komunist, që do të vinte një ditë në një sistem tjetër, nuk po them demokratik se nuk mund ta quaj ende, se është një sistem, deri në 21 janar ka qenë një sistem hibrid, që mund të shtihesha me pluma për vërtetin në bulevard. Unë kam që në atje në resht parë, edhe mund të tregoj dhe me detaje për jetimin që kam bërë të ati momenti. Shumë i vështirë, në basë me vështiri i karierës time politike, po dhe i jetës time. Sigurisht, sepse ti kishe jetën në rrezik, edhe jetën dhe përgjegjësi për jetën e atyre që kishe thirrur që të vinin atë ditë në bulevard. Më kujtohet një moment, nuk punonin celularët, dhe unë doja të isha në kontakt me disa djem të Pogradecit, dhe dia që ishin atje ku u plagos gazetari, pak më mbrapa platformës, nuk më përgjigjeshin dhe mendova vetëm që si kur t'i ndodhi një gjë atyre, si do të kthehem unë në Pogradec dhe të shkoj tek familjet e tyre dhe të mund të jap larkqoftë ngushëllime apo të mund të pi një kafe në shtëpi të këtyre djemve. Kështu moment shumë i vështirë, mbaj mend si sot. Një tjetër i vështirë atë ditë ishte edhe gazi lotësielës, se okej, përmënden plumbat që pa tjetër, po gazi. Pa mundësia për të marë frymë, pa mundësia për të parë. Edhe kam pasur një ëngjëll mbrojtës atë ditë. Asnjëherë, në asnjë rast dhe për asnjë arsye, bashkëshorti im nuk është pjesë e aktivitetit tim politik. Bër një punë tjetër, që nuk ka lidhje me politikën, edhe ajo që është ndihma më e madhe, është suporti që ai më jep mua në familje. Atë ditë, për çudin time, e kam parë në një qoshe bulevardit, me një shishe me ujë, dhe po të mos kisha shishe me ujë që të pia, mund të kisha parë vetën në një situatë shëndetësore shumë të keqe për shkak të gazit. Gjithsesi, ne erdhëm në pushtet, edhe besoj që qeveria Ramani ishte, mund të lavdëroj këtë, mund t'ja lejoj vetes këtë gjë, më e mira e qeverive, sepse jo për shkak të atyre që ishin pjesë në qeveri, fare. Po përshkak në baset e entuziasmit, të nevojës për të ndryshuar,
të ideve të reja që vinin, të vizionit, të perspektivës se si e kishim menduar Shqipërinë nesër, Shqipërinë të ardhmes, Shqipërinë Evropës. Ishte jashtëzakonshme, më kujtohet një mbledhje informale në qeverie, pa se ne s'kishim marrë akoma dekretimin, që Rama bëri jashtë Tiranës. Edhe kishte shumë vizion, kishte shumë perspektivë, e cila datonte, sot në qovë që flasim për 20-30-ën, ne kemi folur këtë që në 2013-ën. Shqipërinë e 20-30-ës, Shqipërinë Europiane, ta shpirë Shqipërinë e të ardhme së fëmijëve tanë. Realisht, nuk ka asë një dozë, asë një gërmë dhe notë patetizmi në këtë që temë. Ishte eksaktësisht kjo që ndodhi në atë moment. Edhe u bënë gjëra, bëmë reforma. Qeveritë mbajnë mëndë të qoftë edhe një reformë, po të bëjmë, ne bëmë reforma të dhimshme për publikun, por absolutisht nevojshme. Të energjisë, të drejtësisë, edhe shumë të arsimit gjithashtu, edhe shumë reforma tjera. Me kostot larta, por njerëzit kuptuan dhe besuan. Edhe vazhdojnë të kuptojnë dhe besojnë. Reforma në drejtësi është një reformë e cila sapo ka filluar. Nuk e di për kë është më e dhimbshme, besoj që është e dhimbshme vetëm për shkelësit e ligjit. Kështu që çdo fillim i mirë është gjysma e punës. Nuk ka absolutisht asnjë gjë perfekte. Reforma duhet të perfeksionohet. Edhe kur them reforma bëhet nga institucione, nga njerëz, nuk është një gjë në eter, është një gjë e prekshme për ditë madje. Edhe ka qenë absolutisht e nevojshme. Dhe në ka një gjë tek të cilën ne duhet ta demonstrojmë për ditë, është fakti që të gjithë duhet të jemi të barabartë për para drejtësisë dhe mundësive. Njerëzit mund të durojnë shumë çka pa barazin, njeriu lind për të mos e duruar pa barazin. Edhe kështu duhet të jetë në fakt. Shumë fenomene sot që ndodhin në Shqipëri, në jetën sociale të Shqipërisë apo në jetën politike janë pasojë e atyre që nuk kemi bërë që në vitet 90. Kështu që kur them pasoj shumë çka, ne sot shikojmë keqbërës, keqdashës të ligjit që janë 20 ca vjeç, 30 vjeç, pra nuk e njohin epokën komuniste. Atëherë ne si shoqëri kemi dështuar që ky pres, kjo gjeneratë, këta njerëz të mund t'i edukonim, të mund t'i fusnim në brazën e qytetarëve të mirë. Kemi në gjithë këto vite, në 30 vjet, kemi dhënë leksionin që ti bëhesh bashkuar në shkollë, kemi pasur ato diplomat prej kartoni, ti bëhesh pa pasur një talent, ti bëhesh me para pa punuar asnjë ditë. Në fakt jo, ti nuk mund të bëhesh. Sigurisht që jam shumë e përkthyer nga fati. Gjërat i kam bërritur në jetë, i kam bërë, mendoj siç duhet. Dikur neve kishim këtë mënyrën e të edukuar që ti nuk duhet i turpërosh prindrit. Ishte një batut, nuk e di nëse thuhet sot. Unë nuk i kam turpëruar prindit. Edhe besoj që si ai që është lartë në qiell, si mamaja që kam në shtëpi janë krenar për çfarë unë kam bërritur, edhe shpresoj shumë dhe besoj fort që edhe djali është krenar, edhe nipçja do të jetë një ditë krenar për gjyshen e tij. Të shohim.